Rama po kërkon dhe një herë tjetër t'i imponohet Shkodrës dhe ta gjunjëzojë atë me urrejtjen që tashmë e ka dëshmuar për Shkodrën dhe Veriun. Pushtetin e grabitur me banda tani po e përdor si qen lufte për të realizuar tallavanë tallëse të radhës dhe për të blerë, mashtruar dhe devijuar vullnetin politik të qytetarëve. Prej ditësh, ndërmarrjet dhe institucionet në varësi të qeverisjes vendore dhe qendrore kanë mbledhur firmat e punonjësve të tyre si garanci për pjesëmarrje në takimet e sotme të kreut të organizatës. Nëse nuk konfirmojnë pjesëmarrjen, sipas kërcënimeve të sejmenëve të partisë, do të flaken në rrugë. Ky është banditizëm politik i pastër. Por duke ditur mirë reagimin qytetar shkodran dhe në panik, Rama ka detyruar sot të vijnë në Shkodër dhe njerëz të tjerë të marrë me dhunë dhe presion nga Lezha, Laçi dhe Tirana. Dhjetra e qindra autobusë, furgonë, vetura me urdhër politik po sjellin në Shkodër duartrokitësit dhe flamurtundësit për të bërë shoun e tij të radhës. Rama e di mirë që shkodranët në të katër anët e qarkut Shkodër e kanë braktisur Ramën dhe miniaturën e tij, Becin. Takimet e sforcuara fushatore të këtyre ditëve të mbushura me administratë të tërhequr zvarrë nga drejtuesit e strukturave të Partisë Socialiste e kanë faktuar dhe dëshmuar qartë këtë braktisje. Edi Rama vjen në Shkodër vetëm 7 ditë para se të marrë ndëshkimin shembullor të paparë ndonjëherë në këto 35 vite me votën masive të banorëve të qarkut Shkodrës, sepse ajo që ai ofron është varfëria, krimi i organizuar dhe shpopullimi masiv 12 vjeçar. Edi Rama këtë herë është i pashpresë. Nuk ka përballë vetëm Partinë Demokratike dhe Aleancën për Shqipërinë Madhështore. Ai ka përballë sot çdo shqiptar demokrat që e do familjen dhe atdheun e tij. Çdo socialist i ndershëm që e kupton se Partia Socialiste është marrë peng nga banditë grabitës që kanë vënë në kokë kapuçin e pushtetit. Çdo emigrant që ndjehet i turpruar kur vendi i tij konsiderohet narkoshtet nga shumë media botërore. Më 11 maj, Shkodra dhe Shqipëria do të votojnë për ndryshimin e shumëpritur, me të njëjtën dëshirë si më 22 mars 1992.